Tani të ndalemi tek disa ushqime. Realisht pyetja e parë që kam lidhje me ushqimet, a shkakton mishi kuq kancer të zorës së trashë, sipas disa teorive që kam lexuar, tani ka të bëjë me mishin vetë si produkt apo me mënyrën se si ne e trajtojmë, e zjejmë me pjekim, me skuqin apo cilësia e mishit? Mendimi im do shkoj në bazë të studimeve, nuk do shkoj sipas opinionit tim personal. Në këtë rast, grupi punës i cili është i organizatës ndërkombëtare të kancerit në 2015 konkludoi se 50 gram mish i përpunuar në ditë, domethënë 2-3 feta prosciutto, e kishe fjalën për mishin e përpunuar apo vetëm mishin e kuq? Jo, të përpunuarin patjetër, po mishin e kuq, mishin që konsumojmë, që bëjmë gjellën, që e bëjmë tavë. Atëherë 2-3 feta sallami prosciutto çfarë janë në ditë, lidhen me 18% të rritjeve relative të kancerit të zorës. Por një metaanalizë 10 studimeve kohorte kanë parë që konsumimi 100 gram mishi të kuq çdo herë rrit 17% rrezikun për kancer të zorës dhe 18% rrezik për çdo 50 gram mish të përpunuar dhe 100 gram mish. Pra afërsisht jemi njësoj vetëm se në 100 gram mish të kuq rritet me 17%. Kjo është një metaanalizë në 2016, po kemi metaanalizën e fundit tek revista Nature, e cila në 2025 ka parë 8% rritje për çdo 30 gram mish të kuq në ditë. 8% rritje. Por në rast se kjo do shtohet në 100 gram, ata thonë që është 29%. Pra rritet më tepër nga që ka qenë para 10 viteve kanceri nga konsumimi i mishit edhe për disa arsye. Nga ana tjetër dim që mishi ka hekurin heme, që është një pigmentim i kuq i mishit, ai pjesa e kuqe e mishit është nga hekuri heme. Studimet kanë treguar që përmbajnë tezorat krijojnë nivele të citoksinave. Atëherë që dëmtojnë direkt stresën e epiteliate të mukozës së zorës. Gjë që bën që mos kemi një rigjenerim. Ky rigjenerim nga kjo ngarkesë do bëhet shumë i ngarkuar, shumë i sforcuar. Dhe çfarë do bëhet? Sa më i sforcuar të punojë një trup, aq më shumë gabime ADN-je bëhen. Sa më shumë gabime ADN bëhen, aq më shumë rritet risku i tumorit. Dietat me mish të kuq në ana tjetër ne kemi shumë mirë, pra mishi i kuq rrit nivelin e bakteroides. Është një grup bakteresh, pra është një sër bakteresh, nuk është një, të cilat përpunojnë dhe sjellin nivele shumë të larta toksinash në trupin tyre duke furnizuar nivelet e baktereve të këqija dhe duke shfarosur akremansin dhe disa baktere bazë dhe kjo bën që të kemi një helm në pjesën e zorës. Po mirë, kjo nuk do të thotë që do konsumojmë mish, po varet si e trajtojmë, si e konsumojmë, sa shpesh, se mos japim një informacion të trembi njerëzit mos hani mish. Se ai dhe ai ka vlerat e veta. Ka vlerat e veta, por midis vlerave të mira dhe të këqija ne duhet i peshojmë ndonjëherë. Nëse mishi është rritur në ferma me antibiotike të tjera, për mua nuk ka asnjë vlerë, më shumë është i dëmshëm. E qartë. Nëse është rritur në kullota, nëse zgjendet në kullota, ta haq sa më pak. Se ne ham edhe ushqime që kanë perime, që kanë pesticide. Por të mundohemi që të ushqemi sa më pak. Unë po them atë që kanë thënë disa studime. Në opinionin tim, nëse do opinionin personal, në opinionin tim mishi duhet konsumuar, por jo në sasi, jo gjithmonë. E kuptoj. Mjafton një herë në javë është i mjaftueshëm për të konsumuar, për mendimin tim. Ndoshta edhe 2 herë, nëse merret sasi të vogla, por jo më tepër, sepse mishi sot është nga problematikat më të mëdha të cilët ka shkaktuar sot problemi. Nga ana tjetër, nitratet dhe nitritet që gjenden te prosciutat dhe sallamet kanë probleme shumë të rënda të konservuesve dhe ne dim shumë që janë komponent kancerogjen. Madje për mendimin tim ato duhet të kenë në paketim një logo si cigaret që ndalohet ose më saktë nëse konsumojnë sjellin këto problemi. Nga ana tjetër, gatimin temperatura të larta, ku do ta gatuash të mishin e mirë që ti ke marr? Në momentin që ne gatuajmë të pjekur, të skuqur në zgarre, kudo, lëshojnë amino heterociklitet dhe hidrokarburet policiklitet, të cilat janë substanca që dëmtojnë direkt ADN-n tonë. Nga ana tjetër, studimet ne kemi parë që mishi i pjekur fort sa më shumë shkakton probleme në pankreas, në prostat. Pra ne e dim shumë mirë këtë gjë. Pjekja, nëse e zjejmë, për shembull është më pak i dëmshëm. Më pak i dëmshëm kur ne kalojmë në zjerje. Nga ana tjetër mos harrojmë, lëshon një nga elementet kryesorë që lëshon mishi është TMAO. Ushtria amerikane kot në 2016 ka bërë një studim që krijon një grup bakterësh TMAO në zor, pra një përbërje e cila krijon pra molekullë që ndikton që të krijojnë baktere negative në zor. Në momentin që ne konsumojmë peshkun, mishin, pra ushqime shtanzore përgjithësi, po sidomos mishin e pjekur e të tjerë, atëre këto kthehen dëmtojnë nivelin e zorës, dëmtojnë edhe bakteret e mira, ashtu bakteret e këqija dhe sillin probleme edhe në mëlçi, edhe në aspektin e enzimave. Kështu që në këtë rast duhet të kuptojmë për këtë që më thoni, mishi purës ka një lloj ndryshimi, po përsëri, sepse nuk ka nivele të larta të TMAO-s. Por kjo nuk do të thotë që rrit rrezikin e kancerit, krahasim apo nivelin e hekurit heme etj. Por nga ana tjetër
edhe pse është ndoshta 2 herë, 3 herë më pak i dëmshëm për kancerin e zorës, mos harroni një gjë, që konsumimi i rregullt, duke shikuar në nivelin e antibiotikëve dhe hormoneve që ka mishi i pulës, kriprat e mëdha që ka, se dhe kripa e tepërt është e dëmshme, edhe ajo sjell probleme të rënda të sëmundjes ose mundet të sjellë dhe probleme të kancerit.